Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mos janë ashkaloni, nëse trupi ju a shfaq këto dhjetë qenja, ju keni probleme me veshkat. Veshkat janë një nga organet më të rëndësishme të trupit të njeriut dhe ato janë të vendosur vetëm në nëmbrinjë. Roli tyre kryesor është që të filtrojnë 120 deri në 150 litra gjak çdo ditë në mënyrë që të lejojë që trupi të funksionojë si duhet. Ato janë të do domosdoshme për mbajtjen e gjakut të qëndrueshëm, para e ngritjes së lëngjeve shtesë dhe mbeturinave në trup. Ato gjithashtu rregullojnë presionin e gjakut, prodhojnë qelizat e kuqe të gjakut dhe ndihmojnë në kockat të qëndrojnë të forta. Jeta juaj mund të rezikohet nëse veshka tuaj e dëmtuajnë. Kështu që në mënyrë që të mbani trupin tuaj të shëndetshëm, të fortë dhe të sigurt, është më e rëndësishme të njihni shenjat e dëmtimit të veshkave. Simptomat më të zakonshme që po dëmtohen janë: e njëjta. Kur veshkat nuk punojnë si duhet, ato nuk janë në gjendje që të heqin lëngjet e tepërta të, të trupit, që çojnë në njëjtë të duarve, të këmbëve dhe të fytyrës nëse vëreni një indje të papritur, mund t'je darësue për dështimin e veshkave. Ndryshimi në urinim Një shenjë paralej më ruhe se hershme e dështimit të veshkave është edhe ndryshimi në urjeni. Këto janë disa ndryshime që mund të ndodhi. Vështirësi urinimi dhe ndjenja e presjoni. Urinoni me urjen me njërë të erët se me urjen me njërë më të zbardhur. Urjenoni me urjen të zbektën sa si më të madhe ose më të shpeshtë. Nëse urina mund tjetë me fluska ose është kumbëzuar, urinimi në mes të natës mund tjenë shkajqet kryesore të problemit me veshkat. Skuqa e lëkurës është një tjetër shënë që nuk dhe të neglizhohet. Kur veshkat janë në dështim, ato nuk janë në gjëndje që të heqin beturinë nga gjaku, e cilat mund të shkaktojnë në skuqet të lëkurës edhe kruaj të rënda. Për shkak të akumulimit të mbeturinave në gjak, lëkura merë edhe pamin e tha. Lodhje Kur vesh ka të janë të shëndechme, prodhohet një hormoni që ajtur EPO, i cili është të përgjegjës përborin e qelizave dhe kuqet të gjakut dhe ato mbajnë në oksigen. Nga anë atjetër nëse vesh ka të janë të dëmtuar, ka vetëm pak qelizat dhe kuqet të gjakut që mbajnë në oksigenin dhe pastaj muskujt e trupit, po lodhen lehtë dhe shpejt dhe kjo qonë në anë e mi. Mungesa e frymës Dëmtimet e veshkave mund të shkaktoj edhe fryrje, sepse trupi mund të lihet nga uria me oksigen. E gjitha kjo vjen për shkak të mungesës së oksigjenit që mbartin qelizat e gjakut dhe shkaktohen nga lëngjet shtesë të cilat krijohen në mushkëri. Shije metalike në gojë. Kjo është kur mbeturina të grumbullohen në gjak dhe mund tjene të jenë simptoma të dëmtimit të veshkave dhe kanë të bëjnë me ndryshime të preferencës suaj ushqimore ose humbje të madhe të oreksit. Dhimbje Dhe shka të dëmtuara mund të shkaktoj në dhimbje në pjesën e si për me të shpinës ose në anën tjetër. Për më tepër, infekcionet e veshkave ose gurët në veshka do të shkaktoj në spazma dhe dhimbje të forta. Një shenjë tjetër është edhe mara mëndja. Anemia është e lidhur me dështimin e veshkave sepse është trupi juaj që nuk merë oksigen sa duhet, gjë që shkaktojnë edhe këtë gjëndje si rezultat vinë t'ilashën lashën me përqëndrimin mara mëndjen dhe umbje e madhe dhe shpejt e kujtesës, të përzira dhe të vjela. Ndër toksina dhe mbetjet fillojnë që të rritë në gjak, mund të shkaktojnë të vjela të rënda dhe gjithashtu të përzira. Kjo gjithashtu mund tjetë një simptome një infekcionit të traktit urinar, përndaj sigura unë që me njerë të flisni me mjekun tuaj dhe qanërrisht nëse keni ndo një dhimbje në shpin ose në bark ju jo mund të keni edhe të dridhura. Kur veshka tuaja nuk funksionojnë si duhet, mund të rezultoj në munges të qelizave të kuqet të gjakut që mbajnë oksigenin. Kur kjo ndodh, ju shpesh mund të zhvilloni edhe anemi, një simptome cila përfshinë vazhdimisht edhe ndjenja të ftohta. Veshkat janë në dy organet qifte në formën e kokrave të fasules të vendosura në anën e shtullës kurizore, me njerë poshtë gavrës abdominale. Në prëndësitës e cilës veshkë gjende në rrëth një milion në e dhe cilat bëjnë të mundur filtrimin e gjakut. Veshkat lua një rol shumë të rëndësishëm në sekretimin e hormonove të caktuara dhe regullojnë të tensionin e gjakut dhe filtrojnë në toksinat të ndryshme që hyjnë në organizë. Si pas ekspert dhe Amerikanë, së mundja e veshkave është së mundja e nëntë më vdekje prurse në shtetet e bashkuarat të Amerikës por cila dja në shenja që para la mërojnë probleme me funksionin e veshkave. Urina juaj ka një erë më të qudicme se zakonisht. Aroma e urinës varet nga faktorët të ndryshëm si për përshëmbu regjimi ushqimor ose aktiviteti fizik, por nëse veshkat duaja nuk përkryen ashtu si duhet funksionin e tyre filtrues, me siguri do të vini re që urinën ban një aromë më të qudicme. Ndryshime në njërën e urinës Tek personat e shëndet shëmurina ka në përgjisi një gjyre të verdhë të lehtë, sa më shumë të hidratohet aq me zbejhtë është një gjyra e saj. Gjdo ndryshimi theksuar i një së urinës në stregon se trupi juaj nuk përmerë sasin e duar të ujit dhe mund tjetë një paralaj mërin për gjendje shëndetësore. sura. Vimbja të barkut Dhimbja e barkut mund tjetë shenjë paralaj mëruese shumë problemeve shëndetësore përfshirë edhe veshkat. Në rrasë e dhimbja ju shkaktohet nga veshka do të ndjeni një dojtë therje kryesisht në skajet e barkut, si dhe mbra për shpinës. Shpeshtësia e urinimit Sasia e ujtë që konsumonin dikon drejt për së drejti në shpeshtësin e urinimit, por probleme me veshkat janë në shkaktar të ndryshën të këti procesi, kur vini të prekur nga probleme me urinimin e rral ose normal, nërsa kur vuani nga poliuria urinare më shpesh se zakonisht mund të keni shqetsime të urinimit. Prandaj të regoni të vëmën që ndaj shenjave që është duke trajtuar trupi juaj dhe me njërë shkoni tek mjeku për të bërë edhe trajtimet e dura. Pas i da dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu. Të jetosh në këtë botë të zënë e bënë shumë të lehtë të tu në basër disa me shazëre që trupi ju në pëndërgonë. Gjdo ditë mendje tona përpunojnë informacione, trupat ta në kryen mirave prime, dhe pasojat e mos funksionimi dhe reagimin dhe këtyre sinjaleve mund tjetë drastike. Ne kemi bërë një listë të shenjave që të regojnë se veshkat nuk po funksionojnë si duhet. Sa për këtyre sinjaleve ju ka dërguar trupi juaj? Gjumi vështirë, kur veshkat tuaja nuk funksionojnë si duhet, kjo do të thotë se toksinat nuk mund të dalin nga urina dhe mbeten në gjak. Ridja nivelet e toksinave bën më të vështirë rënien në gjumë. Kjo është arsyeja pse kur ju bëni më pak gjumë, rrisni shanset për të rënë në funksione të veshkave. Por tregoni kujdes, njerëzit me sëmundje kronike të veshkave zakonisht vuajnë nga apnet e gjumit. Apnet e gjumit nd janë çrregullime që shkaktojnë ose më shumë pushime në frymëmarrje ndërsa flini. Këto pushime mund të zgjasin nga disa sekonda në 1 minutë pas do pushimi rikëthet frimë marja normale nga një zhur me madhe. Gëritja e fortë e vazhduesh me sinjalizon se është koha për të vizituar të këmjeku, dhe imbjeko ke lodhje dhe do bësit të përgjithshme ja në shenjat dhe tjera. Veshkat që funksionojnë në si duhet duhet të konvertojnë në vitaminën dë në trupin tonë për të mbajtur kockat dhe forta dhe për të produar një hermon të quajtur e po. Kjo hermon lua një rol të rëndësishëm në produimin e qelizave të kuqet dhe gjakut kur veshkat nuk funksionojnë në si duhet, ato prohojnë më pak nga kjo hormon dhe mund të kryojnë problemet të ndryshme në organizmin të uaj. Rënja e qelizave të kuqet të gjakut, ato që shpërndajnë oksigenin, rezulton në lodhje të shpejtë të muskujve dhe të trupit të uaj. Êshtë e zakonshme që njerëzit me së mundje kronike të veshkave të kena anemi. Anemia mund të filloj të evulloj kur dikush ka 20% dhe në 50% të funksionin normal të veshkave. Nëse jeni duke bërë pushime dhe gjume të mjaftueshëm, por vazhdoni të përjetoni ndjenja të lodhjes, nivele të ulta të energjisë dhe dobësi të përgjithshme, duhet të lini takim me mjekun tuaj, pasi mund të keni edhe probleme të ndryshme të organizmit. Veshka të shëndetshme bëjnë në punë të jashtëzakonshme duke larguar mbeturinat dhe lëngjet shtesë nga gjaku, duke ndihmuar në prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut dhe duke ruajtur sasinë e durë të mineraleve në trup. Lëkura që kruat është një shenjë që sinjalizon dështimin e veshkave për të trajtuar e kulibrin e duhur të mineraleve dhe lëmë ushqyese dhe cilat mund të rezultojnë në sëmundje të kockave dhe të veshkave. Nëse keni lëkur të tha dhe të irituar për piqunit të qëndroni sa më shumë të hidratuar. Ba një mend, para se të merë një ndoj një laq për kruajtjen, konsultohuni me mje kontuaj. Disa medikamente ka në përbërës që potencialisht mund të dëmtoj funksionin e veshkave. Ira e keqë e gojës dhe shia metalike janë gjithashtu shenje problemi në veshka, prandaj të regonit të kujdeshëm dhe bëni vizitat e dura të këmjeku. Pasit atë gjonit këtë video, dhe juftoj ati bëni like, lajkë, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miq të tëtut.